hiq lenën, vër prenën, gjithnjë më rënd do të shkoj një qerisje e kalbur në themelet e saj, edhe që bazohet vetëm në arrogancë, në shtypje, në preashtim dhe në një korrupsion skizofrenik. Faleminderit. Do të më tha një pyetje të fundit. Duke qenë se jemi në fillim të sesionit të ri parlamentar, dhe duke parë një opozitë që për hir të së vërtetës është e përqarpa, Partia Demokratike nuk mund të themi që është në kushtet më të mira. A e ka menduar Edir Meta si një politikan karriere, si një ish president, si një ish kryeministër, ta luajë edhe një herë rolin mbi palët dhe të bëhet ndoshta personi i cili mund të negociojë një bashkim organik të opozitës, po e kam fjalën për Partinë Demokratike. Besoj se aksioni në parlament është ai që e unifikon dhe bashkon opozitën. Kjo është çështje vullneti dhe nuk është çështje negociatash. Opozita i ka të gjitha mundësitë që të bëjë një opozitë shumë herë më të fuqishme se sa deri tani. Ndërkohë që është pikërisht kjo opozitë që është bërë edhe deri tani në këto kushte shumë të vështira. Ai sa dhe rezoluta e fundit e Parlamentit Evropian tregoi qartë që Parlamenti dhën nuk funksionon më si një forum demokratik edhe llogaridhënës. Por mos harroni që gjithë këto skandale, gjithë këto ndryshime qeverisë, gjithë këto probleme janë ngritur nga opozita dhe duke i bashkuar forcat e saj, absolutisht i ka gjitha mundësitë të jetë shumë e suksesshme dhe shumë shpejt të garantoj një ndryshim të fortë. Meta, diçka të fundit, ju ishit në një aktivitet sot ku publikua një libër, libri i zi për krimet elektorale të 14 majit. Sipas jush, duhet që opozita të mbajë vëmendjen dhe fokusin e saj vetëm në denoncimin e këtyre krimeve zgjedhore që janë paraqitur, apo duhet shikoj edhe tek të gjetë vetja përgjegjësi, të cilat së bashku me atë çfarë vodi që ju e siconi kryeministri Edi Rama, janë gjithë le të themi puzzle-i asaj se çfarë ndodhi në 14 maj. Pra a duhet parë duhet kërkoni përgjegjësi tek vetja? Po. Padyshim që opozita ka patur dhe ka gjitha mundësitë të jetë më unifikuar, të jetë më bashkuar, të jetë më organizuar. Por fundit nuk besoj se ka mbetur shqiptar që nuk e di se këtu i gjithë shteti është organizuar që në 4 vjet të punoj vetëm për të tjetërsuar vullnetin e qytetarëve në ditën e votimeve. Gjithë shqiptarët e dinë që secili prej tyre ka ndonjë patronazhist dhe të gjithë e ndjejnë presionin, intimidimin, kontrollin e jetës tyre private, ekonomike, shoqërore dhe absolutisht që pavarësisht nga gjitha problemet që opozita ka dhe që opozita duhet të reflektoj, një pjesë e madhe cila e përsëri është rezultat i metodave diversive, subversive që përdor regjimi i cili përdor shtetin edhe kundër opozitës, edhe për diversione brënda saj, pa dyshim në të gjitha raset, asgjë nuk mund të rësoj faktin se kemi të bëjmë me një kriminalizim kapilar të shtetit në çdo qelizë të ti dhe dihet se ku është kreu. Këtë të shkeni për kuksin, këtë përmondur edhe këto metoda që jo sa po i tatë? Urojmë më të mirën edhe shpresojmë që qytetarët e kuksit të japin një mesazh të qartë të dinjitetit edhe të reflektimit për ndryshim. Faleminderit.